Jemi e rikthyer në studio, e kom ashtu si që para lajmëruva, një musafir të shumë nderuar. Është i ri në mosh, po me ato që ka bën edhe që ka gatun, sporin po, mi pas ta edhe në shije, i ka rrit ato gradat më të nalta, po që prej ti presim edhe një 50 vjet tjera, tjetë në formën më të mirë të mundshme. Me në faleminderit shumë që erdhe dhe gjete ku mundësi me qenë pjesë e programit të mëndit. Faleminderit juve, faleminderit shumë. Kur e dëgjova rrëfimin, cilën e patëm, tërheqja ajo që nuk je ndalë, një presion si se cili fëmi që e ka, prej prindve kanë qef. Inxhiniera, doktora, që ka bëdion e tjetër, disa fushat të cilat, ata i ndërrujnë është për veti njëherë, e që s'kam posë mundësi, po që thujnë, hajtë si nështë fëmit bohën si t'ilë. Tërgëma pak historinë tënde, kur jeni largu prej Kosovës, cili vetështe, edhe rrugëtimin tënë shkurt, para se me dalë të angazhimi fundit, cilin e ki në Kosovë. Po ne, pi 2002-tës, me familjen teme, jam shku në Itali, i në shku në Triest. Edhe tani shkuva në Triest me familje krejt, janë isa shkullën, si tonë. Janë isa shkullën me bo normal, erë puna për me zgjidhë që ka mu bo, ku të bohë maj madhë. Kur ti bëjë 16 vjetë, a përso? Ti bëjë 16 vjetë. Edhe erë puna se, une kësha pasion për kuzhinë, edhe kësha dëshirë me bo shef kuzhinë, po mo ma thajke ju. Së mund është mu bo pëse është punë, e ljëftë, oke, s'ki me posë jetone për me bon, është që tonë momat... Punëm për tjertë. Po, që tonë momat kanë qefë avokat o doktorra, ja kështë. Unë edhe djolli maj madhë në shpe. Oke, edhe janë i bërës. Dovë ke më bërë veshë doktor. Po, unë e kështë pasur në të furtë për kuzhinë. Po, këthejna pak të që kjo pjesa. Ka të lindi kjo pasjenë? Kone po ofër, a ishe ofër nanës, gjyshës, allës, tezës, ose babës, ose tjerëve, sepse... Unë e vi për familjes të mdo, okej, shumë e i natë shumë në familje, edhe për familjes, edhe plus për momet, momet, banë një kuzhinë super tradicionatë Kosovës, po është top. Edhe për qëtujt e ko marron e pasion, për momet të e këshyrë që po banë, që është banë, edhe që për qëtujt ja ka njësë. A je shku mjë përzi, ndur, ajo pjesa periuda kur t'ja njës me qitë pite, pa shku pa bu me mjëllë, pa me gjujtë. Aja, momi s'kës qef me nej që ato shumë, aja, veç vetë e bajke. Po, ka dalë dole, tani, kom morë pasionin vetë tëne, edhe ja kom fillu. Jam shku e kom bo kuzhinën, jam shku me punu në kuzhinë, më mësu për kuzhinë, edhe në vitin e parë profesore, që shkojnë prend me full me mësos, me profesore. Të kujdestari. Po, qysh përshkan djoli jem, qysh përshkan aj kujdestari i kuzhinës, për thëtë momet, vëlla djoli jetë, për du me thonë se kur s'ka me bo qitë punë. Ua, mome jo knaqke, se tha, hajde. Erë shpe qysh qa po thëtë profesori, vëlla ti s'ka me bo qitë punë, po hajde, pa në thash perfekt. E, atë uli pak? Moralisht kështu... Moralisht tulli se ti ki... Qaj ki 16 vjetë, normal... Oza pubertetit... Bobas po danë, momë, jo... Mësusi jo... Mësusi jo, hajde, thashtë... Pe kryj qëtë vetë, bili mëse gjuji, e tani... Jani se qatë du shte, thashtë... A të erdi nate qatë shumë edhe mërë më i mirë atë në kjo? Jo, më erdi nate, po tani ka dal dole... Mu me qesha së më për qeke... Po di shka aj profesori më marrë dhe këja që hajtë... Edhe tani kryva 3 vjetë... 5 vjetë, edhe tani mo, i thash ma, mo ne kam pasion të fortë, ne tash pjadu, me janis me punu kuzhinë. Edhe jam shku, po e kom posë objetivin më bo dikosh. Pse unë e vi për një familjes se janë shku për Kosovës, janë nërë dhe në Itali, edhe jo të zero, po minus zero, e qaja pasioni, e qaja... Me arritë. Qaja më rritë, unë ka që dhe i që ku jam orë, sadë. Edhe pasionit ma i poro shkon për me janë rojetën familjes teme. Qaja se më ka që për para, shokon ka laj, se une jam hi të restoranta ma të furt, si kun posta të mëndë vjetë,
kom punu me 3 stash Michelin, 2 stash Michelin, edhe ambienti kuzhinës është të këllajshëm, okej. Okay? Jo, është shumë e shtirë. O ekipacion, e shkëm për pora për një objektiv, ose më është me bërë. Tani, si kryva, e, jam shku me punu Nomadi Copenhagen, si Nomad. Është, po, është. Okay. Top oh. Për 5 vjetë, u konë maj mirë restorant të... René Recepi, që është... René Recepi. Ta jam shku me punu në Francë, në Itali kom punu me shumë të fort të restoranta. Ta një dhe isa jam uarë puna kështu se 24 vjetë jam bo në shef. Që është arritje me 24 vjetë me u bo shef me drejtu 10-15 persona në... I kom posë 20 persona në kuzhinë, unë i kom posë 24 vjetë, edhe tani një vit e kena marrë yllin, okej? Okay? Yllin e Michelin star. Michelin star. 25 vjetën e kom marrë yllin, me ekipin tem, me krejt, po qaja ma ka jopë shumë, okej? Okay? Qaja ma ka jopë për krejtë sanet. Se pi që tu i tani kom fitu edhe Under 30 Forbes, edhe tashtë, unë e kom, që 2 muje kom qelë restorantin tem, Milano, të shiren e kom pasë më këthy në Kosovë për me prunë kulturën, me prunë experience si kom bo me shtinja dhe që shem bo në Itali, top, i madhë, po kam qef më bo dhe këtu më po Kosovartë. Kjo është shumë normalin që fse jemi bo top edhe Kosovës i do njerësit e, i do njerësit nuk nuk gatujnë si përfaqësisht, ose nuk marrin për YouTube-it me siel, qka do që shojnë aty me pru edhe me shqit si produkt, top produkt, kur vetëse nuk është, po përnone edhe pak të Italia. Qka në qëfëse të kishë qku për shamëll në Gjermani? A kishë qenë e mini kuzhinjerë? Apo Italia ka qenë ajo që të ka bo për vete, se unë e besej që italian, ndushqimi italian në primat mirë me mbot. Në Itali, anë shtë ndushqimi maj mirë, se ki produktin të mirë, e ki krejtë senet i ki në Itali. Po, e minë edhe me pashku në Gjermoni, e minë besej që kishë bon shef, kënë kap, se unë këmë pa shumë pasion. E pasionin edhe se ki objektivin final, qaja qenë për para. Unë e në krytë teme, e kom posë gjithë me nërishë familjen teme. E ta një vionë, e ta një vinë tjera senet, që ajo konë. Punë e lëshme, punë e kërkuse, se gjithë kohës jenë në trend me kohën dhërtë me qenë, edhe me konkurencën, apo jo? Puna është kuzhina, kuzhinjeri është punë shumë, stres, ki gjithë je... Vjenë mosafiri, si pëlqen pjota, wow, për të di më nashtë atë i pisa bojt në kuzhinë të e pon, që ajo sa me keqe, i gjithë i gjudikum, okej? Nuk është sikon me përnu, po thamone, në bankë o në fecë, ku të rrenë, i bënë një karierë, vjenë si i shumë top, kërkosh nuk të lumë pjatuhet. Kuzhina, vinë djemë të ri, që që jam orden këtë kom posë, 24 vjetë jam bërë shefe, kom orë yllin, që ashtu kam orë një tjetër, edhe së shë e ka lajshëm kuzhina, pëse i gjithë du të më mësu, edhe kur nuk kryhesht ti, pa më mësu, apo mërë vesh, gjithë du të më mësu, me këshyrë, me bo eksperiencë të reja, mu a gjurnu, që aja është. A të kam pare gjiku në Itali, sa vjeqarë ke shku? Unë jam shku, ku i kom posë 7 vjetë. 7 vjetë, të je rritë në kulturën italiane, po... Si, po besej si gjdo personi cili shkën me një shtetë tjetër, ka para gjykime, apo i e kun, apo s'ke pas, këtë problem s'ke pas? Maspori po, normal, jo kom thonë, se ko jam mordhë në Itali, tonë shkëshin hangshin, e këshin 5 euro, unë e s'kesha, normal se ti tani të këshyrin pak si keqë. Po, qaja ma mu, ma jep ke ma forës, okej. Unë së kam pasarë me honga një pizë, me honga një akullore. Gatuj vetë, që ka? Gatuj vetë, okej. Jo, për që gatuj vetë, se ku i ma i rinjë, nuk e din këtë senesh. Po, e ki ta jep, që ko jam në mbre, fokus për më bodikosh. Ta shtoni i thiri ata si më thërshën. Qaj është...
kjo tash tash ka kritika të jashtëzakonshme për ty, edhe edhe për mene edhe Forbes under 30 ose 30, njëri prej njerëzve kryesorë të bën kjo më ndi mirë edhe mos më nal. Kjo e kom fitu ju që 2 vjetë e kom fitu, 1 vjetë e gjysë, edhe më ka jo pëshëm. Okej, ku më ka e kojë, ku më kanë thirë se e kom fitu under 30 Forbes 27 vjetë, wow, s'është e vogël. Edhe tani më ka jo pëshëm vizibilita, më po gjinja. Dhe mirë, jo është shumë mirë. Sot shojmë në Kosovë. Je pjesë e Sospiro Restoran, cili po besoj që me atë eksperiencën cilin e ki, me atë stafin të cilin e ki siel, keme lujt edhe një rol aty mësusit edhe për një generat të rejtë të kuzhinjerëve të Kosovës, ata që e dojnë shumë, a, se dushmit me dasht këtë punë. Kam me cilë të sot vujnë pej kurizit, kam probleme maramen se kuzhin që ndrem 14-15 orë me gjitha stresin e mund shumë ndrimi menyve, baza mujore, trend kohës, edhe vujnë sot e kësoj ditë, edhe pse i kanë kalu, nështë ta nuk jenë kuzhin ta shë 15 vjetë, po nëse jenë pjesë u dhecë të restoranit, po besën që kemi me pru diçkat mirë në Kosovë, në restoranin Sospiro. Në Sospiro restorant, unë ka lypë shumë për me ardhone këtu në Kosovë, edhe une e kom morë, nëpse une e kom posë dëshirë, mas pori më këthy edhe pa në Kosovë, me pru eksperiencen, me pru senet e mija si jam su, më kam su, një pru këto në Kosovë. Me qelë një restorant, me në reqë, tashtë e kom morë krejtë ekipin tem të italisë, italian, i kom pru këto, edhe që 5 dit tashtë jena këto në Kosovë, edhe e kina në reqë, e kina boni menu, fine dining, a la carte, si fine dining, e kina organizu një krejtë pjotat, që shi bojnë anë në Itali, mi këthi këto në Kosovë. Edhe me bodi shka, si s'ka posë e s'ka këto në Kosovë. Qëka është menyja jote? Qëka në s'jelë? Tashtë në e këna boni... Se në mujnë me folë sa dush, po pashkute, në që se dëni me shiju, atëre me pa prej afer këto pamje, të cilat i kemi këto, atëre dëni me shku në restoran. Në e këna boni një menu pasta, antiposta me e këna bo krejtë si më konë një fine dining në Itali. Krejtë sa në si... Nuk dalëm ku gjë. Po. Qëta shenë ato e këshirë këtu në televizor, si e këna bo një shpaget, salsa shampajnë edhe karkalec, edhe tani këna tjera sana se këna organizu. Qështë e pranove ftesën? Të ardhë mirë? Jo, po, mirë. Po ne këto e kam gjyshen, e kam dojt, e kam krejt këto familjen, e kam edhe. Dhe më këthujnë Kosovë e me këshyrë me bodi shka për Kosovë, se në maj mirë asoshtë. Kam qefë, për që tha. Ki qefë. Pëlqen energjia këtu, shka të pëlqen në Kosovë? Këtu energjia, më pëlqen si me pru di shka për me lënë këtu në Kosovë. Okej, me thonë, okej, shefi me Naziri, uar këto, në kam su shiton, dhe është qaja maj mirë në sanë. A vre një entuziazem një pranisi, dhe mos pjesës stafit i cili, jo vetëm italian, se po bëse që ka edhe staf lokal, që me, po thamë kështu në thojza, me vjedh prej te, se ti ki vjedh për dikujt. Po e normal. Qashtu është, kuzhina është... Qashtu është... Kashën, a? I ta shenë ato organizu stofin e hotelet me stofin tem të Italisë, okej? Jena të imsu, i kompru recepat, i kena nërejsh krejt që shoshtë organizimin e hotelet, edhe tani të imsu, jena të imsu, ta shtë ekipin e të Kosovës, kështu të isën ka dalolle dhe vetë. Mi jam të imsu krejt, sa në të. Një imsu si mirë, apo imsu si
ai me 16 vjetë kërë këtë qenë, a si jetë e ajë mësusi? Ja, në kjama ajë mësusi, po jam une pak i mire, pak i keqë se do të me... Good cop e bad cop. Po. Polici mire dhe polici keqë. Po, te restorani mund gjenë njëz, me taku, në ashtë ta me ndru në ajë fjallë, me ty atë se... Dej... Kanë qefë, si do mësë në restorani ku do që shkërish, pa të ardhë në fund, ose në fillim, me ta bo një përshëndetje në s'ka. Dej, tash të në jam këto dej me njës të nishën, okej, jam krejt one me ekipin në hotel, se jena to e kry këtë punën të organizu këtë senet. Tani unë e vi mujë mujtë këto në Kosovë, po pisodit dej me njës të nishën jena një në hotel, vinim me hangër, me bo experience 3, edhe tani mu në më taku, sa është problem. Super, super. Po, në Italinë, Milano, pse e zhjede Milanon me qeri restoranin, apo aty një është mësë në shpe? Allo, Milano është qyteti për shefa edhe për ekonomi maj miri si është në Italinë. Edhe është maj modhe në Italinë, okej. E kom zgjidhë që të vend pëse edhe ko shumë shefa mishnestarë, edhe në kam qefë me bo konkurencen, se jam, që shme thonë, unë beqen luja me lu, okej? Okej. E për që ata kom zgjidhë. Se në Milano është qyteti madhë, okej? Modës. Modës, dizajnit, biznisit. Tulli farsen e ki, po edhe ki shumë, konkurencë të fortë. Diversitet? Diversitet, edhe ki shumë shefa të fortë, për që ta po kam qefë. Mu bo edhe në Milano i fortë, edhe ta ne... Po që ka pritet ma shumë pëjteje, kër i ki gjithë grada dhe këtu, një zingjirë të restoraneve gjithë ande i botë? Ta është projekti, unë jam edhe me një italian tjetër bashkë, e kina kreu kompaninë. Projekti është në 6 vjetë, mi qilë 12 restoranta. Edhe e ja kina fillu që 2 muje kina qenë një restorant Milano, midis Milanos. E ta 7 tur kësë me të qelim edhe një tjetër restorant, edhe tani që shtu me shku për para. E kam një ekip të madhë si më këshyrë mu, pëse unë e di veç me kuzhinu, ha? Në kuzhinë, u di me ta organizu kuzhinën, po përse në... Po për menagjim, pak më të lajnë, dhe nuk përzirë. Me full ka pak po, po për tjera se në kompjuter, kështë osë... Jo si zdi, po s'kam qef. Po e kam një ekip shumë të fortë, si jo më silin, më këshyrin, edhe shkujna për para bashkë. Pe këtëna prafë familjes, prind, a jënë këtu, a jënë në Itali, a dojnë më këthy, apo si familje shqiptare që kanë qef me menagju bizniset, ata me ta menagju njënë për i restoraneve? Familja jeme është krejtë në Trieste. Oke. Kena shpinë në Trieste, edhe boba e nona janë Trieste, e kam një vlomat vogël, ajo të e më të i krysh, që të studiu për më bo doktor. Oke, të e për... Mama e ka fitu. Edhe... Na jetën e kena bo krejtë në Itali. Po. Normal si tashna jena në Itali, e kam punë në krejtë në Itali, edhe atë Trieste, prendë rrinë Trieste, e jo ne kam restorante në Milano, po krejtë bizneset, krejtë senet i kena bo atë në Itali. Që ka punojnë ata? Boba e ka një kompani si i këshyrë, që me thonë, gjardina, okej? I ban lulla, t'i nërë senet. Po, të kopshtarë. Po. Super. Edhe... Se pasatoja aty. Mama, shpërnan, edhe vlovi përkrynë më bu doktor, unë e këpona i gjithë. Atere, deri me datë, njës të një, t'kemi në Kosovë, me përjetu, me t'pa. Aj, veç. Nështë ta... Vinë edhe për ushqim, po vinë edhe me t'pa kështu. Me ditë kusho kjo person. Kjo person. Edhe me taku. Falemderit shumë që u bu një pjesë e programit të mëngjesit. Ne rëfim suksesi për krejt ata bashkadetarë të cilët jetojnë për ende. Që jenë shku
nuk e kanë ditë ku po shkojnë, çka kanë me bë, cili ka më qenë fati i tyre, po që e kanë një shembull shumë të mirë që me punë, me dashni, me pasion, si ti, me arrit suksese. Faleminderit. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë.